A kishin qenë të pame mër këta të opozitës për Mogherinin? Se di a do të me shku mi pa tash a jo, a për besë ku më ra në hall tash, s'po di shka me bo. A me shku a mos me shku, a kanë qelë a s'kanë qelë po, normalisht do të me qelë se e kanë pas shoqet në gusht. Për gratë e di që i qojnë të të LDK-s, burrat të të PDK-s, po venin, komuna, ku, qysh, tek, që ato nuk pe di. Se ja kanë pas shoqni të madhe me Mogherinin, opozita. Wow, qysh dilshin fotografi, ai është shumë e padrejt bile mos me qelë të po në për ato. Ajo na ka pas pështu, marrëdhënie të mira ka pas me opozitën tonë, ajo, wow, patriote, e ndershme, ja, ama ku po qëllojnë që ta tonë, krejt do hajna, bre, e këqyr atë Grenellën që si hajni, e këqyr Mogherinin që si hajni, atë tjetrin që si, krejt, ku shkon e i ban bashk, hajnia. E bre, po ku pi gjojnë ta hajna kështu, mas vetë.